Në këtë rast njeriu nuk do të me anu, me ka një anshëm. As me nxit për shami ose urrëtie në të një palë ndaj palës tjetër. Edhe nëse ajo palë është për njerëzve më të afërm të tij, ose që domthon i don më shumë ti kështu më radh. Kjo është ajo që ka vepruar pejgamberi sa në një rast pa hadithi që është muttafaqun alayhi për transmetuar te Buhariu Muslimi pe Salim ibn Sa'dit, i cili tregon se pejgamberi sa në ditë hyri në shtëpinë e Fatimës, vajzës së tij. Edhe nuk e ka gjetë Aliun në shtëpi. Edhe ka qenë koha kailulës, po koha e mesditës kur zakonisht po edhe është sunet me pushu, me bën një syxhum. Po në mesditë. Edhe ka pyetur Aishën ibn Amik, ku është bashorti yt? Po ka po që nuk është diçka në rregull, burri në atë kohë me qenë në shtëpi nuk është në rregull diçka. Atë Fatima ka thonë kana baini wa bainahu shay. Fa ghadabani. Ka ndodhur diçka mes meje dhe mes tij, edhe me zemroj. Atëherë thot pejgamberi sa son doli, fa kharaja fa lam yaqilin di, sot kështu që doli prej shtëpisë dhe nuk e bani këtë xhumin e masditës këtu në shtëpi. Dhe pejgamberi sa me porositë një prej sahabëve me shiku ku është Aliu, edhe ai pastaj i tregoi se Aliu radhiyallahu ka shkuar edhe ushtrinë e xhamit pejgamberit sa. Thotë edhe pejgamberi sa ka shkuar te ai, ka qenë i shtrirë, thotë ajo rroba ti si për mikaro në tokë, edhe është plohrosur për trupi i tij dhe pejgamberi sa pra duke afshir plohrin prej trupit ka thonë kum e batorab ngritu o e butorab. Po e ka thujt e butorab, torab është dheu. Po baba i dheut për shkak dheu don që u plohros me të Aliun në këtë rast. Po qëllimi është ngritu edhe shka te familja jote. Në një transmetim të Muslimi Sahli tregon thotë se Aliu ka thonë emri më i dashur për mua është e butorab. Edhe shumë ka pas dëshirë ose është gëzuar kur dikush e ka thirrë me këtë kunje, me këtë emër. Ka se është emër me cilën e ka thujt vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po stpari në këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të ndalen e të reflektojnë bashkëshortët në përgjithësi dhe ata të cilët dëshirojnë mu martu në tarmën në veçanti, po këta që janë tri që janë pa martu. Po do të mundalen me ditu me reflektu në këtë zgjuarsi dhe urtësi të Aliut radhiyallahu anhu se ju ka qas këti problemi mos marrëveshje familjare që ka qenë. Po që Aliu më njëherë ka dalë prej shtëpisë së tij. Nuk e ka vazhdu mos marrëveshje, nuk e ka vazhdu pra atë probleme që ka qenë mes tij dhe bashkëshortes. Mirë po ka dalë prej shtëpisë së tij në mënyrë që me ndërprej, me shkëput më njëherë këtë mos marrëveshje. Edhe me ja lënë mundësinë që zemrimi mu qetësu, po si në zemrën e tij si në zemrën e bashkëshortes së tij. Edhe mu kthye shpirtin apo në natyrën e tyre, që cilën e kanë propi dashurisë dhe mëshirës që është mes bashkëshortëve. Po ashtu, pra do të edhe ngrat, po bashkëshortët me pasu shembullin ose këtë etik edhe edukat lartë, cilën e ka pas Fatima radhiyallahu anha në këtë rast. E cila kur e ka pyet pejgamberin se çfarë ka ndodhur mes tyre, mes saj dhe bashkëshortit saj pra Aliut radhiyallahu anhu, siç e pa më e ka zgjedh shprehjet që tregojnë butësi dhe domthon shprehje të përgjithshme. Ka ndodhur diçka mes meje dhe sti. Këto Fatima radhiyallahu anha nuk po e specifikon kush ka qenë gabimtare. Nuk tha vallai ai është gabimtari, po bën zullum, po bën padrejtësi kështu më radh. Mirë e bëri këtë çështje të përbashkët mes tyre, ka ndodhur mes meje dhe mes sti diçka. Po nuk është e çuditshme kjo edukata dhe sjellje prej Fatimës radhiyallahu anha, sa ajo është siç dihet, pra është pjesë ose pasardhëse e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe që këtë edukatë ka marrë për shtëpisë të profetit, shtëpisë së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po kur gruaja pra e bën gjuhën e tij, gjuhën e saj si shkollë e cila e taj kalon shtëpinë e saj. Edhe ja mëson pra edhe tjerë me dëpërtu në probleme që janë mes saj dhe burrit e saj, pra e zgjeron, këtë rast ai e zgjeron atë rrethën e problemeve që ka me saj dhe bashkëshortit e saj. Po ja lejon edhe tjerë me ndërhy këtu, ndoshta për një problem që është shumë i vogël dhe shumë lehtë ta i kalohet. Atëherë kjo domthon ka më shkaktuar pastaj përçamje dhe ndasje më të mëdha mes saj dhe burrit të saj. Po ashtu për këtij hadithit pejgamberi do të më marr mësim edhe prindrit. Po për sjelljes se si pejgamberi sa pra ju ka qas ti problemi të këtij lloje, pra që ka qenë mes dy bashkëshortëve, pra problem që tham ka qenë i vogël edhe kalimtar. Po e pam se si pejgamberi sa nuk ndërhyti këtu. Për arsye se kur ndërhyn të tjerët, sidomos prindërit ose ata që janë më të vjetër,
atër kjo e bën që ky problem mu egzageru dhe mu shtu dhe më shumë. Por apo që pejgamberi sa qasja e tij ndaj këtij problemi është që mos me përshkallëzu këtë problem. Mirë po me lënë ashtu të vogël edhe kalimtar siç ka qenë. Edhe vërtet ashtu edhe ka ndodhur. Pa Ali radhiyallahu anhu kthin shpejt dhe çdo gjë ka përfunduar. Prandaj ne duhet me pyet, pra më parashtu vetes pyetjen ku jemi ne ose ku janë prindërit, baballarët edhe nënat në raport me këtë urtësi ose zgjuarësi pejgamberike që e kena mësuar pi pejgamberin sa po ku janë ata po në raport me problemet që i kanë pra fëmijët e tyre, qofshin djemt apo vajzat e tyre ishin të martuar. Po që shumë herë vetë prindërit bëhen shkak që me bë pra me prish me duart e tyre shtëpinë cilën jeton vajza e tyre ose djali i tyre. Po ata mendojnë që janë duke vepruar mirë. Mirë, po një gjë që është shumë e vogël, që është me egzagerojnë. Pse, domethënë gabimet cilat ndodhen qoftë në shtëpinë e vajzës ose në shtëpinë e djalit, pra të tyre, që është ata mundon ose i rriten edhe më shumë, i egzagerojnë edhe më shumë. Për shembull thonë nuk na priti mirë, ose nuk na përshëndeti, ose nuk prezantojnë në këtë ndajën që e patëm së bashku. Nuk e dha selam, për shembull nuk na përshëndet, ose nuk mund përgjigjet në telefon, ose nuk mund i kthen mesazhet. A kjo bën pastaj që burri pra e shtyn burrin e nxit që me prish sjelljen e tij me bashkëshortën e tij. Ose Allah na rujt mundet më shku edhe më keq do të më rona pa me divorcu krejt me shkurorzu. Allah na rujt. Prandaj çështja më lart ka shumë prej prindërve që vetë ata bën shkaktar që me prish jetën e vajzës së tyre. Alhamdulillah. Domthonë me bë ngatresë shkatrime po në jetën e vajzës së tyre në raport me bashkëshortin e saj. Për shkak të këshillave të pamenda që ja dhojnë. Edhe nëse çortohen për këtë sjellje, ose për këto këshilla të pamenda thonë na nuk po dojna që mundën shmu vajza jonë atë shtëpi. A realisht ata nuk e ndjejnë, nuk e dinë që vetë janë me fjalët e tyre, vetë ata po marrin pjesë në nënçmimin e vajzës së tyre, edhe në prishjen e shtëpisë së saj ku ajo jeton. Prandaj pra kjo nxitje e armiqësisë ose urrëties, kjo prishje e raporteve është nivelos shumë i keq, që është thamë deri tash po që është shpjeguar, që i ka shkatruar dhe i ka rënë shumë shtëpi që kanë qenë të çeta. Prandaj edhe pejgamberi sa son pra po e quajnë të tahbib. Tahbib pra ai që nxit prishje të raporteve mes, që është thamë deri tash bashkëshortëve ose mes dy njerëzve të afër mes vetë që janë.